Shëndetit të dashëmish, mirë se vini sërish në Përputhen, ku edhe sot do të jemi me ish konkurentët për të folur me ta për momentin që kam përjetuar në Përputhen. Sigurisht me mua në studio është si gjithmonë Arjan Konomi, përshëndetje Arjan, kemi sërish edhe Artenisa Ozaj, përshëndetje Artenisa. Kemi personazhet, por sot do të fokusohemi pak tek dy personazhe, por fillimisht do të ndalem tek Tola. Tola, do të flasim pak bashkë sot, ha? Një vajzë shumë e fortë që ju bashkua programit, megjithëse kundër vullnetit të familjes, por pra, doje patjetër të bëheshe pjesë e këtij programi. Po, po bora. E kam shprehur që kur kam ardhur në audicionet e hapura, s'u kam qenë audicionet e hapura. E kam pas ndjekur shumë Përputhen dhe kam pas një dëshirë shumë të madhe që të jem pjesë e këtij reality show dhe arrita, pavarësisht polemikave, kundërshtimeve gjëra, por ja arrita. Më vjen mirë. Më vjen mirë që kam qenë pjesë e tyre, se do kemi shumë për të folur. Ndërkohë që gjithë të tjerët i ftoj të marrin nga një frizë, të bëjmë gëzuar me frizë me pijen që e kemi çdo ditë në Përputhen, e cila vjen me 12 shije dhe ngjyra të ndryshme, sjell në Shqipëri nga kompania Lindi Al. Tola, rrugtimi jot ishte i vështirë. Ke qenë pjesë e Përputhen për rreth 2 muaj, megjithatë ti e ke vuajtur edhe shpesh herët kemi parë edhe me lot në sy faktin që ti nuk flisje me vllajën tënd kur u bëre pjesë e Përputhen. Po, e vërtet ka qenë, një situatë që unë kam përjetuar, në fakt jam gjykuar shumë edhe për këtë pjesë sepse ma kanë marrë shumë për viktimizim, për show-un në maksimum, por realisht ne që jemi pjesë e programit dhe ato që kanë qenë pjesë e programit e din që hasemi një situata dhe në emocione që na vi natyrshëm dhe nuk është se ne i projektojmë me mendjen tonë për t'i thënë. Kështu që ashtu ishte dhe ajo situata ime që më doli në atë mënyrë, sepse ashtu ishte realiteti. Por që edhe kemi parë gjithkohës të prekur, edhe nëse flitet për familjar të konkurrentëve të tjerë, ti më një herë e lidhja të situatën tonë. Jo, duke qenë se vllai im jeton edhe jashtë dhe për këtë arsye më shumë, nuk është se ishim gjithkohës bashkë në kontakt me njëri tjetrin, sepse ndoshta mund të ndryshonte situata ose marrëdhënia midis nesh. Kur edhe distanca, largësia bën atë të vetën. Patjetër, si është raporti juaj sot? Është shumë raport i mirë. Domethënë, është rikthyer më përparshmi. Si ndodhi? Si kuptoj gjithçka, dëshirat e tua edhe gjithçka u kthye si më parë? Ai e kishte kuptuar, po ka një kokfortësi, themi ne, pak kokfort dhe si fëmijë, edhe nuk donte që ta pranonte me veten e vet që okay, Tola do bëj atë që duhet. Por kur erdhi në Shqipëri u kthye për ditëlinën e mbesës, edhe aty domethënë thjesht më përqafoi dhe më tha, e rëndësishme është ta që më ke kënaqur aty sa ke qenë dhe kaq. Çdo gjë është okay. Dhe tani jemi shumë mirë. Pavarësisht se mirë për këtë. Është larguar prap, por që komunikojmë dhe kemi një marrëdhënie siç e kemi pasur. Madje e kemi pak akoma më të ngushtë. Ose flisni pak ndoshta më lirshëm me njëri tjetrin. Më lirshëm edhe jeni më të hapur me njëri tjetrin kjo eksperiencë. Pavarësisht se ishte vështirë në fillim që nuk e pranoi, kishte një të mirë mbrapa, sepse e pranoi dhe është bërë pak më e fortë, më e fortë raportin tuaj. Artenis, si mendon sa e vështirë është për këta konkurrentë që i bashkohen në Përputhen kundër vullnetit të familjes, duke patur edhe një peshë shumë të rëndë emocionale, po themi, që nuk i lë të lirshëm në rrugtimin e tyre? Këto kanë pasur dy zjarre, Bora, kanë pasur anën psikologjike të tyre duke u ekspozuar për herë të parë në ekran, por dhe nga ana tjetër sigurisht pjesën e familjes. Dhe është një dyfish, po themi, më e vështirë për një person i cili nuk mirëpritet dhe nuk dëgjon një fjalë të mirë nga familja, po ndërkohë ka dhe herë të parë në ekran. Unë mendoj që Tola ka dalë shumë mirë dhe mendoj që të gjithë vajzat apo djemt apo kushdo që ka dëshirë të marrë pjesë të jetë pra ta bëj, të jetë vetvetja dhe ka bërë shumë mirë që nuk ka dëgjuar vllain, sepse ka qenë një eksperiencë shumë e mirë dhe them që ka qenë shumë e vështirë. Mendoj pak nga ana psikologjike, sepse kanë qenë mes dy zjarre shumë të mëdha. Po, Arjan, si e kujton këto momente të Tolës? Tani po tregon që marrëdhënia me vllain e ka shumë të mirë, madje është përmirësuar raporti. Isha i bindur që do shkonte kjo marrëdhënie duke u zgjidhur sepse dhe rrugtimi Toles dhe të doje të kapesh e diku vllai jo, nuk kishte se ku të kapej. Edhe nuk e di po ti ishe gjithur. Atëm e rëndësishme më tha që më hyre tamam dhe dole tamam, nuk më bërë, nuk më bërë në skandal. Po të kishim, po të ishe dashuruar me një djalë, atë ishe pëlqyer, atë ishe njohur, aty do shikonin pastaj vllai se si. Po dhe në atë rast, prapë do ndoshta do kishte rezistuar pak më tepër. Patjetër, pastaj fillimi ishte ajo Arjan se gjërat fillon të mësohesh. Edhe i redukton. Jo, dhe ai në një farë mënyre nuk ka pasur dhe shumë fajs, edhe unë po do të kisha njohur ty.
në jetën reale, nuk do besoja që ti do vije në një emision televiziv për të gjetur dashurinë. Do kisha vënë dorë në zjarë, thosha, jo, është e pamundur, bites nuk do të kisha bërë as pyetjen. Është kjo, do të thënë, mos përputhja midis asaj që ti transmeton dhe shpreh me personalitetin tënd dhe show televiziv. Ok, mirë. Tola, shohim rrugtimin tënd në përputhjen edhe shohim disa nga momentet për t'i kujtuar edhe njëherë t'i diskutojmë këtu në studio. Si që shini, mua më pëlqen motorat, më japin adrenalinë. Biskot, e ëmbël dhe e brisht, por unë nuk jam as pak e pirë. Cili është djali që nuk të ka tërhequr fare po fare? I fundit rreshti parë. Duhet të kem mjekër që t'ju bie ju pensë. Jo. Unë dua pak më të egër. Për mua jo. Duhet më i egri këtu në paraqitje. Albi, po. Me vllajën tim. Se s'ka qenë dakord që ti. Jo, nuk është akoma dakord për këtë pjesë. Tani nuk kam rekord. Unë dua një tip mashkulli ndryshe dhe Redi duhet një vajzë pak më ndryshe se sa unë. Nëse është dikush që mund të flasë për mungesë respekti në takim, ai je ti. Dua t'ja them hapur Tolës se më pëlqen. Pëlqimi kundrejt azemit është edhe unë e kam, domethënë. Tola. Cila është dëshira tënde? Ka një dëshirë shumë konkrete. Hajde në puth. Ja dash mundësim për një puthje, për bërë një puthje si shok, më faqe, prisë e një gjithë tjetë. Qëfar prisë? Wow. Në qafë të tolja. Ma u e zërë i mua më së bërdit, bërdit dhe të jemë suar e mua më gjodhe. Edhe në backstage nuk më jetë kuni farë emocione. Ti nuk vjen më atë të ka thërë është e punë. Ti mardhënë me line. Kjo është e fundit farë. Kjo është e fundit farë. Këta është asë gjatë që ka shumë. Familia është më e shtrejtë se çdo gjë. Por duhet dim që duhet ecim për para për vetën tonë edhe të bëjmë gjëra që ne ndihemi mirë. Unë ndihem mirë kur jam këtu dhe prandaj jam këtu. Unë jam kundër hyrjes së ty. Rreth parë më kishte marrë malli ti gjyzërin. Nuk e vazhdoj unë. Gjëra mos më bëj gjëra të papritura se nuk i dua. Ta tentoj edhe ja gjëra këtu. Është gjë që unë nuk dua ta bëj. Në një debat që është bërë, më ke bërë me shenjë ti mbyllë gojën. Për çfarë? Ku të kam munguar ty respekti për më treguar mua mbyllë gojën? Të lutem shumë. Sa herë kemi qenë në takim, ke qenë ti ai që ke dashur më puthesh mua dhe nuk ta kam lejuar. Nuk ta kam qenë më shumë kujt. Ke dashuruar ndonjëherë? Asnjëherë. Gjeri tash tiki zjedhë takimet. Unë jam bosi këtu, që të bëjtë? Ti e bosi, ja? Bravo, bosi. Ge par vetën si e, si aeroplan pasist. Pa i vëndi në aty dhe bojtë si duhet, dhe ti nuk jenë zjedhët e mija dhe pikë. Ti je me fat që je aty. Se ti ishe jashtë nga këtu, gjysma nga çuna ta sy nuk do t'i hedhni në dikë të. Ka mundësi për gjinë kush nuk do ndalë me mu përveç bashkimi që e ka shprehur. Djem duhet të vendosen. Zgjedhe dhe Tolën. Emri mi parë është me dhimë zemër Tola. Emri i parë është Tola. Me 8 vota është Tola. Vjen keq që mbaroi kaq shpejt, por për këtë gjë jemi. Është mëse normale që eliminimi i saj të ketë po gjatë ndikim tek mua. Ky është shumë, ky fal dashuri gjithmonë. Tola, çfarë ndjesie ke kur i rishe edhe një herë të gjitha të përmbledhura momentet e tua? Ndjesie e bukur, bora më kishte marrë malli që ti shiva, po më pëlqente shumë, po më rikujtonin gjithë ato situatat edhe ato gjërat e mira, pozitive dhe negative që un kam kaluar këtu. Ke kaluar në fakt shumë situata të forta në përputhen, po cilën do të konsiderojë ti si situatën më të vështirë përveç asaj situatës me vllajën tënd? Më të vështirë? Nuk mendoj se kam pasur një situatë më të vështirë. Mm-hmm. Jo, nuk do të quaja situatë të vështirë, do i quaja zbavitse dhe të bukura edhe që do mbeten gjatë në memorien time.
Ti ke patur edhe debate me Arianin. Madje Ariani të ka thënë duker si halla që po del me nipin. Prandaj i thash që do takoj krashë, do takoj Daja Arianin, ta po halla dy faqe. Nuk ishte debat kjo. Jo, s'ishte debat. S'ishte debat. Po ka patur debate të tjera. Jo, kemi pasur për atë mënyrën e Toles që ishte shumë e sertë, më duket shumë. Gardian e Burgut janë. Dhe nëse Gardian e Burgut po. Ajo është para. Kjo ishte më burg. Sepse halla kishte të bënte, nuk kishte të bënte aq me ty. Kishte të bënte me blesërinë. Kishte bënte me blesërinë dhe kishte bënte me kalamakun që kishte me vete. Se kishte marrë në takim një që ishte as mish, as peshk, Markon që dhe nga personaliteti ishte i shplar fare dhe normalisht do më thënë ishe si hala për shkak të rethanave dhe të kushteve. Dhe unë të thash atëhera ja, dhe mbaj më në shumirë që nëse qunat duan të bëhen nipër, unë bëhem hal dhe knejtësimet mave. Ti e bërë pëse për, tali, për tjetër që limi, ishe takimi. Po takim. Takleva ty më rrën të shenjë. Jo, jo, ishe takimi që bërë me Marko, se ishe takimi jo, po. Jo, unë e kam shpjeguar takimi pëse e kam bërë me Marko. Për të shprehur a je për të ndihmuar për punë e Mikelës, nësa mbaj mend diçka. Jo. Këtë e thua ti. Për shkesi. Është të diçka. Ajo ishte Ana e Markos, që e ndimoj. Ose ishte Ana e Markos, ajo ishte Ana e Markos që e shfrytëzoi, thonë sa le ta themi, por që ndodhin dhe këto gjëra. Arian, Tola në fakt ka qenë një vajzë që ka treguar vetbesim shumë të madh. Ti mendon që e ka ndihmuar apo e ka penalizuar kjo pjesë e ka penalizuar pak, e ka penalizuar sepse jo se vetbesimi është i keq. Vetbesimi është shumë i mirë edhe lumsi ata njerëz që e kanë në jetë se të ndihmon të kesh sukses në jetë dhe të ndihmon edhe për të kapërcyer shumë probleme që ndoshta për njerëzit e tjerë më të brisht i bëjnë që t'i vuajnë me veten e tyre këto probleme. Por e parë në këndvështrimin e ndërtimit të emisionit dhe të funksionimit të takimeve dhe të asaj që përpiqemi të krijohet, që të krijohet një njohje, që të lindin bazat e një raporti dhe nëse shkohet në një raport dhe një marrëdhënie do ishte shkëlqyer. Ky vetbesim sigur që në fillim sigur e largon tjetrin, sigur e step. Më dhe një djalë që mund të jetë shumë i shkafët, edhe shumë i egër, siç e doje edhe ti, vetë egër, pa s'kishte edhe faj se këtu të egër. S'kishte Arjan. S'kishte edhe ai shumë, edhe Albi që the që është i egër. E Albi nuk është pak më. Jo, Albi është pak më ndryshe. Si më i zbutur. Por djemë ti step dhe i frikson kjo gjë. Edhe kur është një kompeticion, me që janë dhe disa vajzat tjera, disa djemë të stepin akoma dhe më tepër. Se të ishit në një botë tuajën të mënjanuar, tjetri përballë dhe reagon në mënyrë tjetër. Aq më tepër pasaj po të shtosh dhe efektin e publikut dhe të kamera, frika që i zë djemë se mos dalin dhe si të humur, po i zuri frika Arjan. Po, të kryon një far sugestioni të kryon, sepse nuk do të përbalesh me situata që ndoshta mund të vendosi në vështirësi dhe të bëjnë të nxjerrin keq para publikut. Po, është tajtohen plotësisht me mendimin tënd, ashtu është realisht duke thënë se si ne përshtatemi në emision dhe se si janë rregullat e emisionit për takimet. Por nuk mund të them dot unë kshu jam dhe nuk ndryshoj sepse njeriu gjithmonë duhet përmirësohet. Por në atë lloj periudhe unë ashtu isha. Ishte pak bosja, ishte pak bosja. Ajo është. Ajo nuk do ta shihja. Ajo më ka ardhur kërkëndjes, ajo më ka ardhur spontanisht sepse ka qenë në debatin që kanë bërë me Azemin për një gjë idiotësin, thonjë se le ta themi, prandaj thash, më erdhi kështu për t'ja kthyer që çfarë po thua, i thash un jam bosja. Po pra, ka qenë, jo se e kam thënë për ndonjë gjë. Se më kujtua dhe me Azemin aty, se me Azemin u krijua një raport shumë i bukur. Ishte një ishte takime të mira, edhe ty të pëlqente Azemi, e vlerësoj, dhe ishte reciproke dhe nga anë e Azemit. Dhe pasaj, si që thua dhe vetë, për një vogëlsirë, për një shprejt i njërë, për një shprejt tjetërit, prisheni dhe humbet jo që lidhje s'krijohet e që nuk vazhdo më tepër, po humbet edhe një miqësi që mund të ishte. Jo, me Azemin nuk kemi humbur miqësi, nuk është se flasim gjithkohës, por që për ndonjë urim shkëmbej mesazhe me njëri tjetrin dhe jemi okay. Po, ka qenë raport. Unë nuk do ta shikoja shumë te pjesën e vetbesimit, sigurisht që Tola e ka patjetër, por unë do ta shikoja tek mënyra se si komunikonte, domethënë ishte pak agresive. Dhe ndoshta kjo është ajo gjëja që mendoi i ka larguar dhe prandaj dhe fundi pastaj ishte që të gjithë të votuan që ti të dilje. Patjetër. Domethënë ndoshta mënyra e komunikimit duhet ishte pak më dolce, më e butë, duke qenë sepse... Se bëj dot, Artemisa, nuk e bëj dot. Po, e di, por duke qenë sepse në shoqërinë tënde pa tjetër gjithë njerëzit të njohin dhe e din se si e ti. Nërsa këtu normalisht duke mos të njohur aq mirë dhe duke
pasur atë tratativën për të njohur, ti i vendos direkt barrierën, dhe në momentin që i vendos barrierën, pastaj është gjithë se cili stepet. Ndërsa pjesën e vetbesimit pa diskutim e ke dhe nuk ta sugjeroj ta ndryshosh. Ndërsa pjesën e komunikimit, të rënies në kokë e kam, mund ta bësh një çik më tolerancëm. Ti u largove nga programi si pasojë e një eliminimi që bën Djem. Ti ishte për herë të parë ndodhur në program që Djem do të zgjidhnin të largonin një vajzë. Si u ndjeve në atë moment që largimi yt ishte në këtë lloj forme pikërisht nga Djem? Shiko, janë disa rregulla, disa gjëra dhe disa situata që produksioni i mendon në mënyrën më të mirë të mundshme dhe Djemt normalisht nuk mund t'i shtoj gjë tjetër asaj që tha Artemisa. Ishte ajo lirshmëria ime ose barrierat e mia që unë i vendosja Djemve për të mos mu afruar deri diku edhe komunikimin që e kisha shumë të prerë. Dhe nuk mu jepja hapësira apo mundësi më shumë për që të më njohin. Edhe normalisht dhe më shumë të drejtë dhe më shumë të drejtë normalisht që do jep një emrin tim. Nëse nuk do kishte ndodhur ai eliminim, ti tore ke menduar, e patjetër e ke menduar dhe e ka analizuar me veten. Nëse nuk do ishte eliminimi, do kishte vazhduar të qëndroje në studio. Nuk mendoj se do kishte vazhduar shumë gjatë. A për ai sa do ishte, do kishte ndryshuar në një gjë? Vështirë. Apo do dhe kur të dilje për shkakun dhe pasi muaj me dëshirën tënde do po njëjtë gjë. Nuk është se te ata djem ti pe diçka dhe apo të mbeti diçka e pa. Tani mund të kem parë ndonjë gjë tek ndonjë djalë janë por por jo. Ja, nuk besoj se do kishte ndryshuar. Bos edhe largim. Dhe sot si vazhdon jeta jote Tola, na tregon pak. Në fakt unë bora le ta themi që kam ardhur pak dhe posaçërisht për Përputhen, se nuk për momentin jam shkëputur, kam një muaj e gjysmë që nuk jetoj në Shqipëri, nuk jetoj për punë, po punoj edhe në shtetin fqin në Greqi. Është shumë intensive, shumë e ngarkuar dhe shumë e zënë, saqë nuk po kam kohë as gjumë nuk kam flet. Për të ardhur këtu, domethënë, kam jam me dy orë gjumë. Nuk e kam asgjë fare as për të krijuar diçka, një ditë. Sidomos tani që s'kam kohë fare. Jo. Domethënë, jam përkushtuar punës sepse sa isha pjesë në Përputhen, sikur do s'do programi të merr kohën më të madhe, sepse duhet jemi gjithë kohës këtu, edhe u largova pak nga puna ime, të i kisha lënë shumë gjëra mbas dore. Dhe tani po i rikuperoj. Por shqyqur Zotit me sukses dhe mirë. Okej, më vjen shumë mirë për këta. Mirë, ne do të shkëpullemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të kthehemi sërish pas pak me Tolën, por do të flasim edhe për gjërat të tjera. Jemi kthyer sërish në studio, jemi ende me Tolën duke folur për rrugtimin e saj në Përputhen, sigurisht që folëm pak edhe për jetën e saj, se çfarë po ndodh sot me të në jetën e saj personale. Ajo na tregoi që është vetëm, megjithatë ne nuk kemi mbaruar tërësisht me Përputhen, sepse rrugtimi jot siç thash ka qenë ndoshta i shkurtër, por shumë intensiv dhe me shumë histori brenda. Fillimisht tek ti besuam të gjithë që do të kishte diçka apo mund të lindte diçka midis teje dhe Albit. Patët takime shumë të bukura me njëri tjetrin, më pas to takime u ndërpren edhe nga pëlqimi që ti fillove të kishe për Melikun më pas. Megjithatë, po të kujtoj ose fillimisht do të pyes Tola, nëse do të zgjidhje sot për të vazhduar një njohje jashtë mes Albit edhe Melikut, këtë doje të zgjidhja? Që të ka ngelur më shumë peng, po themi, që nuk e ke njohur mjaftueshëm. Jo, peng nuk mund ta them, por që do doja ose nëse do vazhdonte rrugtimi im në Përputhen dhe do kisha vazhduar takimin, do ishte Albi. Do të ishte Albi. Me kë ke parë më shumë Artemisa, me Albin apo me Medikun? Personalisht e kam parë me Albin, edhe do kisha preferuar që të kishin përfunduar bashkë, edhe do doja që mos i shifja kështu sot. Prandaj jam ulur afër. Po e pash. Po të kujtojmë në fakt atë periudhë të gjithë filluam të pëlqenim shumë Tolën edhe Albin. Pastaj ishte Meliku që hyri u bë pjesë e Tolës të themi, duke të rrequr vëmendje shumë të madhe. Megjithatë, në momentin që ti u largove nga programi, Albi ishte djali më i mërzitur për largimin tënd. Edhe kjo ka mbetur si diçka kështu pezull edhe në sytë e publikut. Ndoshta Tola po të kishte vazhduar, mund të kishte vazhdimsi me Albin edhe të gjitha këto diskutimet e tjera. Prandaj sot do të kemi një takim me ju të dy këtu në studio, në Sytan. Ndërkohë studio është bërë gati me karriget në qendër të studios për të ulur ju të dy edhe për të folur. Çfarë pëlqyet fillimisht tek njëri tjetri? Çfarë bëri që të shkëputeshit nga njëri tjetri? Çfarë vlerësove ndoshta më shumë tek Melikun atë periudhë? Dhe çfarë do të bënte që të riktehesh apo prapë te Albin nëse do të ishte pjesë e emisionit? Ju ftoj tuleni. Qëtëri. I sjellë shumë si gjithmonë.
Si e? Mirë, Albi, si e ti? Mirë. Këtë rrugëtim e kemi nisur bashkë, dhe ka qenë takimi parë, 4 minutë, dhe kemi bërë bashkë, kam qenë zgjedhja jote e parë. Po, ndryshe nga jo herë, kam pasë shumë emocione, ndoshta tani mbas eksperiencës, kohës, të mësuarit në këtë gjë, jam shumë komod për Balteja, duke pasur parasysh edhe komunikimin që kemi patur, gjërat që kanë ndodhur edhe marrëdhënien që kemi aktualisht. Thash, po shikoj ato imazhe, sigurisht të kthej në kohë, sigurisht të lën një lloj mbrese, por që do ngelën kujtime. Do të bukur. Absolutisht. Patjetër. Kështu që mua më bëhet qefi, ne të dy kemi rrit komunikimin, më bëhet qefi që ti je mirë, që vazhdon të realizohesh. Edhe më bëhet qefi që ngeli kjo lloj marrëdhënie dhe kjo lloj miqësie midis nesh. Patjetër që do ngeli, normalisht me dëshirën e të dyve ne. Siç the takimi i parë 4 minutësh dhe i fundit po e mbyllim pa prapë me takim 4 minutësh në të dy. Rëndësishme është që arrim të kuptojmë njëri tjetrin, arrim të ndajmë gjëra se si duhet. Pavarësisht se kena pas edhe disa situata që jemi grindur her pas herë, pavarësisht se unë kisha pjesë e programit, do i tregojmë këtu për juve. Unë kam komunikuar shumë shpesh me Albin, madje edhe për një periudhë kohë kur Albi kishte një njohje tjetër në program që unë nuk isha. Edhe jemi grindur, në thojnë za paka shumë. Por që si shta pata thënë miqësore, pa tjetër. Se ne na bënde viral nëse më marrë mëndë që rastisëm në një event edhe filluan dyshimet që kemi marrëdhënie jashtë. Por gjithë si unë të pata thënë që ajo marrëdhënie nuk do funksionon. Nuk do funksionon, dhe kështu që... Jo, realisht, ajo që unë kam vlerësuar gjithmonë këty, ti e di shumë mirë, ka qenë komunikimi dhe mënyra se si ne kuptoheshim. Ne arritëm një periudhë që ne kuptoheshim edhe pa folur fare. Por deri këtu shkonte, do të thonë, nuk kishte diçka më tepër për të krijuar diçka tjetër, atë që pretendohet në këtë lloj emisioni. Në këtë lloj emisioni, patjetër. Kështu që përgjithsesi unë jam shumë i lumtur që të kam njohur, një vajzë shumë e mirë, shumë e respektueshme me vlera. Edhe jam i sigurt që dhe familja jote është shumë krenare për të. Shumë faleminderit. Në fakt ke qenë mbështetja ime shumë në këtë program, situatat e mia, edhe në gjitha madje edhe unë jam falënderuese sepse kur kam pas një moment vështirë apo një gjë gjithmonë më gjendur pranë. Edhe uroj që gjithmonë ta kemi këtë lloj komunikimi, këtë lloj gjëje, derisa të krijosh një marrëdhënie dhe të thotë partnerja që skeptoles nuk do t'i flasësh më me gojë. Nuk e besoj ti atë, se barazë se si krijohen marrëdhëniet. Nuk diskutoj, pavarësisht se nuk kam dyshime tek ty që mund t'i vesh. Shumë pas, është shumë e qartë, ne ruajmë komunikimin dhe kjo ka se shumë po e përmend. Ke ndonjë gjë në jetën tënde sentimentale që s'do të ngatrohesh? Jo, s'ka lidhje, po them që pse shikon bashkimin? Kam zakon. I qellova në shenjë duket a? Jo, jo. I ti je i lumtur? Unë jam shumë i lumtur. Kjo ka rëndësi. Kjo ka rëndësi. Që do të thotë ke filluar të përmbushesh nga ana të tjera. Po, shigjur Zotit, mos qaj. Mos qaj, ë? Okej, gjë e bukur është edhe kjo. Më vjen mirë. Nëse mora vesh, nesër di. Unë vazhdoj single, vazhdoj beqare. Vazhdojnë djemë të trembën nga unë. Se ke po. Se kanë gjuar Arjani që më ka thënë gardian e burgur dhe vazhdojnë ma të mendim që ose pak alkohol. Të duhet pak alkohol. Pak alkohol për në gjithë të orinë. Alkohol, jo? Jo, a i ka qenë takimi më i bukur. Po, a i kemi pasur. Një ndër takimet më të bukur, se në gjithë takimet të bukur e kemi pasur. Ose ndrove në mandja rrugës ti, se qatë... Ndodhi kështu. Po tash edhe ti fillova duke ndryshuar mendje dhe unë fillova duke ndryshuar mendje. Formati është i tillë. Është formati, ja. Po mirë, është për të dy formati, nuk është vetëm për ty. Absolutisht. Është edhe për mua formati. Nëse gjithsesi ato janë gjëra që kishim edhe pëlqime të tjera, nuk diskutohet. Do ta provonim veten edhe në gjëra të tjera, ne dy takime kishim bashkë. Por që nëse mund ti veçoj, kanë qenë takimet më të bukura. Faleminderit. Edhe unë i vlerësoj dhe realisht takimet me ty kanë pasur një lloj emocioni. Performance se janë zhvilluar. Mund të ulini në vendet tuaja ta diskutojmë pak me njëri tjetrin edhe këtë moment. Të kishte marrë malli të shihe përballë njëri tjetrit Arjan? Po, më kishte marrë malli të shikoja të dy përballë njëri tjetrit, po sidomos më kishte marrë malli
Të shikoja një mbyllje kaq të bukur, kaq civile midis dy miqve të mirë që pavarësisht se si kanë vajtur gjërat, pavarësisht mos dakordësive që të kenë pasur për njëri tjetrin, të kenë atë shpirtin e madh që t'i ka përcënë të gjitha dhe të ruajnë tek njëri tjetri ato gjëra pozitive që ata kanë zbuluar duke mbajtur kështu miqësinë, se kur duam të gjejmë gjëra negative mund të gjejmë tek kurdo, të themi edhe të shikojmë vetëm ato, por këtu është gabimi sepse gabojmë këndin e vështrimit te personi, për shembull si në rastin tuaj apo në rastin që kemi pasur që kanë vajtur për të sqaruar edhe janë ndeshur, janë ngritur e s'kan folur më me gojë. Ndaj ju përgëzoj për këtë gjë. Dhe Tore, të paktën bë pak ndryshoj dhe ti tani se të kam më akuzove që të kam thënë dhe Gardian e Burgut dhe të kam prishur punë. Nuk të kam prishur punë, të kam bërë të qartë, dakor, pra e di, po të kam bërë të qartë që të paktën formalisht ndryshoj pak gjëra. Ariandë... Se duket sikur dhe me Albin që je një ish një shok i mirë, që e të njef shumë mirë tani dhe nuk kam, po ishe pak sikur pozicionin e menaxheres, po eqë të dhe ndroj tani. Dhe ndrosh, ok. Do e zbusë. Që po punëson. Edhe djem të... Duan të qëro një farë... E di që them të fundit farë... Të them të fundit farë... Nëse dikush do më pëlqej kështu si jam, është i mirë pritur. Pa diskutim. Nëse nuk më pëlqej kështu si jam, le mos vi asnjëherë, nuk ka asnjë problem. Edhe një këshill dua të të jap, pse ke thënë këtu që të pëlqej ndjem të egër. Mos e ngatro sepse nuk. E kemi shpjeguar dhe njëherë tjetër, kam thënë pamje, e kemi shpjeguar që në fillim fare Arjan, dhe të thash që jo të egër, se largozot nuk duam njerëz të egër. Jo në atë sens, po. Të egër në pamje që në burror. Dhe jetë pak mashkullor. Të jetë pak burror, le të themi. Po, jo ftyr bebi. Kërko, mos kërkoni, mos kërkoni egërsinë që duket në pamje dhe në formë, kupton? Po kërkoni atë, si thua, fortësinë e personalitetit. Kërkoni, do më thëmë, përpichuni të gjeni personalitetin dhe të ata që ka një personalitet të formuar. Në pamjet par, Arjan, fizikun të shohësh, e para, mos të gënje njëri tani se kur të takosh një djallë, apo kur të shohësh dikë, të taka pisyri. Që mua nuk më shkon syri të një djallë që është si që më shtori e mbëli bukur, më shkon syri të një që është më burërër më jegër. Artelis, që të bëjtë këtë përvalja? Mua më duk shumë interesante dhe më pëlqen edhe ideja që Tola vazhdon edhe komunikimin dhe që me sa kuptova di dhe shumë gjëra, din gjëra për njëri tjetrin edhe me sa kam kuptuar prap ata edhe kur kanë dalë jashtë kanë tentuar për të parë veten e tyre nëse mund të shihnin bashk apo jo, por kanë kuptuar që janë shumë bukur dhe shumë mirë miq dhe pse personalisht do vazhdoja prap të thoja që dy pole të kundër të tërhiqen. Pra duke par Albin që është shumë i butë, shumë i qedë, duke par Tolën që është ajo personi që mban flamurin në dorë, mendoj që do të kishin vazhduar dhe nuk do lodhej Albi, për kundrazi do shikonte gjërat më të mira të Tola. Bashkim, po ti si e ke parë këtë marrëdhënie e të mundshme në atë kohë dhe më pas shkëputjen, çfarë ke këshilluar ti Albin si shoku i ti? Jo, pak pej takimit fort që kam pos takimin 4 minut dhe Tola që ka zgjedhë Albin dhe aty ka fillu edhe une me njoftë Albin si person, si shok dhe i kam parë që bashk duken mirë, komunikonin mirë edhe pse Tola ishte kundër ta si qëta dhe vetë Artenisa më falë. Por që me ko, do shtë pëse ishte fillim dhe nuk e njënim Tolen si person sa duhej, i kom thonë dhe vetë në gjatë emisionin që i e shumë e prirë edhe për Albin i e shumë e prirë. Në kuptimin që këtë duron dhe tërë më shumë se onë, por që edhe për të më duke që ishte shumë e prirë si vajzë, por që nuk e njëja më shumë Tolen, ka që nga tragoj 2 mujtë e parë. Për tani që e njëja Tolen më shumë, normalisht besoj që kanë më shumë gjasa që mund ndodhë të diçka, por që ku atërë është të tregu si më i mirë dhe mendoj që... Por diçka ndoshta kur nuk ndodhë në momentin e duhur, ndoshta më vonë nuk bëhet kurë. Kërë që duke mirë bashkë, po kaqë. Në fakt, bashkimi gjithmonë ka pasë të një që Tola në emision një vetëm për Albin, dhe për asë njëri tjetër. Gjithmonë këtë më thoshtë, mos shiko asë një qënë tjetër, i vetëm për Albin këtu. Më ka pasë të një gjithmonë. Juli, tani më shpjegoj pak se po bën gjatë gjithë kohës mimika. Sa bërë? Mimika, ju si i bezdisur me çdo diskutim që po bëhet këto. Jo, është nga që këta kanë, flasin dhe për muhabetet që kanë bërë, për shumë gjithmonë në emision kanë folur me njëri tjetër në këto, edhe gjyra që unë si di janë muhabetet brëndshme, edhe thjesht, kudim, po fluturoja me mundjen time në një vënd tjetër.
Në i vënda nga Amerike Jugut. Kja okay. Argentina ndërë. Okej, okay, mirë. Mirë, ne folëm me Tolën, në fakt prekën edhe pak historinë e saj me Albin këtu në program, edhe çfarë ka ndodhur me ata të dy, po duket se si kanë sqaruar gjërat edhe jashtë programit me njëri tjetrin, ku duket se vazhdon një misi tashmë me njëri tjetrin. Megjithatë, ne do të flasim në pjesën tjetër të programit me Julin, me konkurrentin më aventurier të gjithë sezoneve të përputhen. Kemi shumë për të folur bashkë, Jol. Heq Arianin, se dhe Ariani i ka rënë vërtall botës një 2-3 herë. Arian? Falma, falma, s'ki tërpë tani. Në televizori, u e ti e mi këtë gjithë në qatë. Falë që këtë. Okej, okay, vetëm pas pak, do t'jemi me Julin. Jemi këtërë sërish në studio, ku si shtash do të ndalimi pak të Juli për të folur me të, përveç utimeve që me sigurit duhet kënë qënë të shumë të gjatë kësaj periude që kam baruar për putën, por eja Juli të flasim. Të vjetë. Të vjetë këtu. Ajde Juli ndërprit e fluturimin. Ndërprit e fluturimin të Darjani për pak. O, oh, sa e mirë kjo karikja. Opa. Jo, vazhdo, vazhdo, ti falu çka. Flasun, flas ti luaj me veten tënde. Mirë se erdhët në përputhen. Juli, vjen pas një viti në këtë studio. Pak a shumë si kjo periudhë para një viti mbaruam këtu. Isha i fundit që ika sezonin e kaluar edhe ika direkt në udhtim çat ditë. Po. E ke treguar atëherë. Po tani kur rivjen këtu në këtë studio ku për hir të vërtetës ke kaluar shumë kohë edhe ti nuk je një tip që rri shumë gjatë në një vend. Jo, është interesante të kthesh, sidomos në studio, sepse bota jashtë me botën brenda kanë në gjëra ndryshme. Pavarësisht se jemi në një reality show, vetëm konstruksioni i kësaj mënyre se si bëhet, pra dhe takimi 4 minuta fiks dhe formati 1 orë, për shembull, gjitha këto është shumë ndryshe nga ndodhit që ndodhin kështu jashtë, pa u kuptuar, pa një lloj mënyre se si dalin. Okej, okay, shiko, të t'i kujtojmë njërë të gjitha situatet që ke gjeni përfshirti në përputhen edhe pas pak flasim më konkretisht. Me videoklip. Unë jam Juli, jam 29 vjeç, udhëtoj, e kam si hobi, profesion, jetë, 24 orarës, gjitha bashkë. Tash të bëj një ndryshim të jetës për një moment, gjej një nuse edhe të vazhdoj udhëtimet. Ti e si vaj i borshit. Ti e kështu. Dhe unë të sugjeroj ty që me këto komente ta mbyllësh gojën. Vaj i borshit që të pjesa extra virgin. Këto janë perversitete. Unë jam ky njeriu pervers. Je në emision televiziv. Dhe po të deshën, dhe po të shanë, dhe po të thanë për mirë, dhe po të thanë për keq, para se të bije, ke pranuar që ti është një personazh publik. Shko në përshpellat e tua dhe njëherë, se me mu nuk e shanse më. Qa dhe përshme të tikin? Êshtë tjesht për të mbrojtër dhe te. Jepja dhe unë Antonellës të shikon të një pjesë të një pjesë atë jetës. Vajzat që zgjedh të shkosh në udhëtime të tilla janë gjithmonë vajza që jetojnë në Milano, vishen me pellush, dhelpre. Doli kivi këtu, kur fillojnë të flasin ata, ai fillon të qiruar do e hapse. Radio Borçi dhe do pjesim Ledianën tani. Cili është qëllimi jot në jetë? Si takim i parë 4 minuta. Mirë, rrave. Po skalojnë këto 240 sekonda, më çfarë ndodhi po se? Vajt kush ta përmend emrin, se kur ta përmendi goca re, ndej tek shoqë çik. Sa nuk të pëlqeu fakti që Aristela doli me një djalë tjetër pas takimit me ty? Po tani çik xhelos punë madhe, ç'të bëjmë? Ç'të bëjmë? Herën tjetër do vemi në? Bosh. Do vemi një herë të shpia jote. Dëshoj mendimin prindërve të tu. Ky ka qenë Juli në përputhe, një personazh shumë i veçantë që menjëherë tërhoqi vëmendjen e publikut sepse përcolli një stil tjetër jetese, po edhe për vajzat u duk pak më ndryshe se ç'ishte mësuar të shihnin nga djemtë e tjerë. Madje ishte edhe ky paragjykimi i parë, nuk do dalë asnjëra nga vajzat me Julin, se duan këta djemtë e tjerë. Ja që dolën. Vajzat, po jo vetëm një, po bëre disa takime me vajzat. Bravo. Ëh, si e mendoj që do të ishte kështu eksperjenca jote. Në fakt nga që nuk e kisha ndjekur përpara, nuk e dija se çfarë do ndodhte, si mund ndodhte, thash më mirë kur të jemi tek situata e mendojmë, pse ti bësh mendimet më përpara, do të thonë se është mund do të shkot. Kur ndodhin situatat i shikon pastaj se çfarë mund të bësh, ke edhe më shumë informacion dhe të gjitha edhe i pam në vazhdim me sipër. Që vajza të ftonë?
isha vetvetja, kaq, është këshilla më e mirë që mund t'i japësh dikujt. Je vetvetja dhe çdo gjë do ndodh. Shiko, vajzat në një moment filluan të luftonin edhe njëra pas tjetrës në përtakime, edhe ti ishe bërë një personazh shumë simpatik për publikun, publiku të donte shumë. Edhe ishte edhe ky paragjykimi që vajzat zgjedhin Jurin në përtakime sepse Jurin e do publiku dhe dali mirë. Ti si e mendon këtë pjesë? Po tani në fund të fundit, vajzat për të bërë këtë zgjedhje për ty kur të zgjidhin ty, a kanë patur këtë gjë në mendje? Një njeri kur zgjedh një njeri tjetër, nuk mendon vetëm për bukurinë apo këto, mendon edhe për statusin social, dhe për nëse e pëlqejnë të tjerët, dhe çfarë i thon prindrit apo kudim komshit, kushërit njërin tjetrën, mendon për shumë gjëra, kështu që dhe ajo mund të qëndrojë. Pra mund ta kenë menduar jo vetëm nga pjesa e pëlqimit, por edhe nga pjesët e tjera. Drejt kanë patur, çati me djalin mirë. Okej, okay. Po sa e vështirë për ty ka qenë që të përshtatesh me konkurrentët e tjerë, me personazhet e tjerë këtu? Është ka qenë pak e vështirë, them vërtetën, sepse më duken sikur vin nga një botë tjetër. Me asnjë të keqe, duke parë vajzat që zgjoheshin që në 6 të mëngjesit, të shkonin në blok, të beshin gati që të vinin në emision, çdo ditë kjo gjëja është vetëm e vetëm 24 orarshin që je stresuar për çdo gjë. Të stresohesh dhe për atë pjesën se si do dukesh, ka keq, ka dhe më keq. Arjan, çfarë ke për të thënë Julit? Ka shumë ka rënë në sy Juli? Po, Juli e vërtet ajo që përmendet ti Bora se ishte pak duket si ato, si ta them tani që... Tua je mirë të... jo që të gjithë turistët duan të bëjnë foto, nuk e di që a mund të jene, këptëm, kur ka lërë një vënd edhe vajzat do një dilin gjithan takim e ty në takim 4 minutës, se ishe bërë pak nuk si... si një atraksion turistik më vete, e kupton, po ta themi. Edhe kishin dëshirë të dilin të flisin me ty të bënin foto, ndoshta edhe për të të shfrytzuar pak në më shfrytzuam ha në sensi nuk ti ishe i përbetuar për mos t'i lejuar për mos t'i lejuar ndoshta për Aristelën të kam mbetur pak peng që nuk më përdori mirë apo si që nuk arriti të përdorte mirë a nuk e di atë pyet Aristelën nga jo ty a mua ty atë kam mbetur pak jo, në fakt, Aristela i bëri zgjidhjet e saj, kishte disa persona që i pëlqenin edhe vazhdoj me përqime. Po ty, do të kishe pas dëshira? Jo, unë në jetë jam i filozofisë që gjdoj që ndodh për më të mirën. O, Juli, cili ka qenë momenti më i vështirë për ty në përputhen? Që e ndje vërtet në siklet, vërtet në situatë vështirë? Në përputhen ka qenë, momenti më i vështirë ka qenë debati me advajzën. Edhe... mendoj se ishte diçka që jo mature, diçka që mund ta evitonim nga të dyja anët. Edhe diçka që nuk ka një përcjellje të bukur në një emision dashurie të japësh një konflikt që nuk ka bazë dashurie, se të zieshin për dashurinë, hajde de. Të thuash që uzure sepse e do njëri naq shumë sa që uzut bashkë dhe tani më shiheni, nuk njiheni, si thonë. Po, vlen, por të zihesh për budallë që kotë është. Ajo ka qenë për ty situata më e vështirë. Po. Po, momente të bukura çfarë kujton këtu në përputhje? Momente që vërtet je kënaqur edhe ke thënë, po që ja vleti që u bëra pjesë e këtij programi. Momente të bukura kanë qenë me prapaskenën, unë kam folur me të gjithë, nga Roja, nga kameraman, montazhier, pastruse, te gjelltoria, të gjithë kanë folur me të gjithë, kam kaluar shumë bukur, sidomos në pjesën e prapaskenës, me të gjithë. Dhe sa të ka ndryshuar ty përputhja? Si njeri vet, ha, më rritë në flokët, thuaj. Po jo, po ga shpellat, nga ato që aje si 10.000 vjetë për parë. Ku kushta që si jam akoma shpellave, ku e diti? Ta di... Më pe? Po. Ku më pe? Të shikoj shpe. Jo, unë në jetë kam vendosur që të bëj një progres naturale, këtonë dhe gjëra do ecin, qëfar do gjëje që të zjedhës do ecin si do qoftë. Këshu që përputhen ka qënë një pjesë e jetës, unë 3 muaj kam qënë këtu, në fakt pas sas ditë 3 muajorit isha 6 muaj isha në udhtim, kështu që ka qënë dy fishi i pjesës këtu, por që një eksperiencë shumë e bukur, që më pëlqeu, më ndihmoj në fushat të ndryshme. Në qëfar më shumë? Më ndihmoj tek pjesa që të shikoj unë vetë se qëfar duat merem fix, se isha duke marrë me televizion e për para se të vija, dhe e pash fix se qëfar dua unë dhe jo qëfar duhet të bëj që të shkoj në një situatë për të cilën bëj, apo s'më bën mua, apo e gjithë kjo. Po ti, Juli, gjërat e tua i di shumë mirë, ajo që nuk kuptojmë ne, dhe unë jam kurioz është tani se nuk jemi kaq i ri sa tregon dhe 30 vjet se ke arru, pra, ke vajtë sa vite. Jesni për dy, vla. Tani, ajo vajza që e ëndrave tua, si do dali, s'do dali, e kërkon, si është?
Tani vajza apo do vazhdosh jetën e nomadit nëpër udhëtim. Mund ta djesh një vajzë të vazhdosh jetën e nomadit, çfarë rëndësi ka? Ne nuk jemi pemë, Arjan, që të rrim në një vend. Nomad kemi lindur. Pavarësisht se në 30 vitet e fundit 50% që është revolucioni industrial. E, jo 80 sa mijë, 10 sa mijë. Që nuk është nuk tani në 90 që revolucioni industrial ha tani. Ti ke lexuar ti libra. Jo, tani. Jo, nomad kanë qenë njerëzit gjithmonë Arjan, kshu jemi bërë. Po mushmang tani më thuaj çfarë mendon? Mendon të gjesh një vajzë, të thot mamaja o Juli po merr një gocë e djalë i madh i shtëpisë. Tani e kuptoj që ndryshe nga Amerika që i ndjekin kalamaj 18 vjeç, ne jemi më të lidhur me familjen e këto, po puna e nusës është puna ime, e kupton? Nuk është puna e mamës. Atë cila është kjo puna jote? Po po, un jam në përpjekje pasive për të gjetur një vajzë. Po, domethënë po erdhi të them jo. Tani nuk është se dola me çirit kërkoj bllokut atje ka nusë, ti bën, ti s'bën, e kupton? Suvura elektrikun sy. Po ideja është që dhe me pjesën e gra ka plot. Ke bërë dhe këngën gra ka plot. Po, do të jas pëlqeu dëgjova. Po kemi pasur në një komunikim të dy. Po. Është me ekspertizën tënde në muzikë, në një emision në Top Channel, ku do të flisim për këngën e Julit që gra. Jo, jo, s'ke kështu, më kishin ftuar për udhëtime. Dëgjoj këtu tani, ta thot vllajtun. Kishin ftuar për udhëtime. Edhe më thotë, dieta kemi një surprizë ta. Edhe shikojnë surprizën kuadrat atje se kishin dalë Skype, Aristelën edhe këtë vajzën. Tani unë këtë vajzën. Vajza ka emrin Tola. Tola, edhe Tolën. Tani unë Tolën nuk e njeh, kështu që atëherë isha ajo vajza në momentin që të pash unë. Edhe se sa po kisha në udhëtimin dhe nuk ishte kisha parë emisionin. Edhe thash, ka gjetë ndonjë shoqë ndonjë kushërir në Aristela, e kupton? U gëzova unë tani. Filloi kjo tipi tani fliste për këngën, që kanë bërë një këngë gra ka plot, por rëndësi ka pjesë dashurisë. Kuptoj që ke shumë entuziazëm kur flet, po kjo tipja çik më të lutem. Tola. Bravo. Edhe mbohem që ka feministe e hëngrëm tash. Filloi fliste, pastaj pyeta bjetën çfarë është kjo, më thashë të përputhen. Edhe pastaj e kuptova që s'ka asnjë lloj ekspertize në muzikë, kështu që e lash, okay, tash ke drejt. Dhe çfarë ka me sy të dyve? Tani Tola, se duket sikur gjatë gjithë kohës ka patur hi dhe prit. Edhe në momentin që po flisnin për gjërat e tua, ishin mimikat e Julit që e shoqëronin të gjithë situatën dhe mua nuk e kuptova dhe unë arsyem pse. Ndoshta i ka ngelur hatrin thonë za ose i ka ardhur keq për mënyrën kur unë i thash që burra ka plot, po burrnia ka vdek me kohë. Një ekspert e fushës muzikës më tregoi se si duhet të bëhet. Jo, nuk jam ekspert e fushës muzikës, se ti ke mbaruar për muzikë, ti e rrit shpellë, ku e ke mbaruar? Kam 10 vjet që luaj kitare dhe luaj edhe disa instrumente të tjera, kështu që një ekspertizë më të madhe. E luar muzikë, po jo se këndon. Artistike, kishit te mesazhi. E kishim ke mesazhi. Unë nuk e kisha atë sa do të thoj Arjan që nuk kishte lidhje me pjesën muzikore, se unë s'ja kam abirin fare, thjesht për mesajin që Juli jepte, gra ka plot, edhe burra ka plot, po burria ka vdek me kohë. Po, rëndësi ka të gjithë një që të bjesh në dashuri. Shushë, po, ashtu si që ke menduar ti, jam feministe. Pra dhe përnda e kam thënë. Jo, dhe më zëshmërish duhet jesh eksperte për dënë një mendim. Ajo ka dhënë thjesht mendimin e saj personal. Dolin televizor edhe dhe mendim për këmë. Po pa tjetër, nuk ka zhjë. Edhe ti dolin televizor dhe po flisi që gra ka plot. Ajo jep mendimin e saj personal dhe gjithë ka të drejnë të kanalin tim, YouTube, po do të gjoj e po do mëse të gjoj. Por gra ka plot, por rëndësi ka po, të gjithë një të bjesh në dashurim, se ta kam thënë që ndërë për të shkëmbjuar të në shikon titullin. E ke hedhur në kanalin tënë të YouTube-it, edhe dole me një emision duke e shtjeluar. Juli, në sa shtete ke qenë që pas përfundimit të përputhen? 25 në 6 muaj. 25 shtete në 6 muaj? Do në gjithë Europën, heqë Spanjën, do më thënë nga Shqipria, në Ukrajin, nga njëra anë, në Norvegji, Veriut, edhe në Francë, edhe gjdo gjë ndërmjet paka shumë, heqë një Slovakia. Vëndi më i bukur dhe vëndi më pak i bukur, nga këtë që ke vizituar kote e fundit? Vendi më i bukur ishte Norvegjia, si bukuri kështu, kurse vend interesant ishte Ukraina, edhe vendi më pak i bukur që më pak i bukur Bullgaria, do thosha, sepse ka ndonjë interes të madh pak në për kështu. Edhe kaq. Ndonjë gocë nuk të shoqëroi? Po, disa. Disa gocë. Autostop bën, po. Po pse i nxirrte i publikonte? Ah. Përgjithsesi, Juli gjithmonë kënaqësi që të flasim edhe të kujtojmë edhe periudhën që ti ke qenë brenda pjesë e përputhen, por edhe për të na treguar këto kuriozitete që ti ishe ndryshe nga nisë të tjerët në fakt të gjitha në shtete të tjera. Faleminderit Juli. Ju ishit ndryshe nga mua, po tjetër mua betaj. Faleminderit juve që më ftuat. Më mirë, okay. Faleminderit Juli, mund të ulesh në vendin tënd. Ndërkohë që ne kemi mbritur edhe për sot në fund të programit, folëm pak më gjatë sot me Tolën edhe me Julin, që të dy sa duket kishin disa kunja me njëri tjetrin, arritëm të zbërthenim diçka, po ndoshta ka dhe më shumë se kaq, unë nuk e di këtë pjesë. Unë ju uroj të gjithëve mbrëmje të këndshme, nesër do të shihemi sërish bashkë. Natën e mirë.